Kër flitet për fishtën, flitet për një njeri të kompletuar. Aja shqiptari model, njeri model që do të ndihim. Aja dëshmëj me vejpër, e dëshmëj me fjallë, e dëshmëj me gjithdo gjë, sa të dhejo është mbi të gjitha. Zotë që ka thonë njaj Abdi Pasha, pas kam betë Shqypnia më vasha, qysh se slejt ka mren një djallë, na të vranin mu e sot me mdallë. Na të vranin na të zezë tërthore, ku mbetë në shkretë sa armizore, ku mbetë në djerë sa to graqore, ku mbetë në ditë na pabakti. Veç prej cupash të malit zi, që po vrasin tjenë të ri, që po marrin lop me dhica, që po presin vend me ugica, e po djegin kula e stane, e po thonjë kaq zemra nane. Eh, po knjazi ke cetina, kalshu cubat ka vranina, për me vra ata e për me pre, për me djegun ngur edhe. Vesit niz dhe gam me ne, pse dushmani ashtu e ndërsy, tokt e mbretit për me mësy. Për me mësy e me i rëmby, një dal në votë, një shtela, pash me jalan ta me me fra. Të pash me jalan mutën me kja, të mirën motër e hu pavla. E në vranin unë kjeqtu e qitun, cubat knjazit për mja pritun. Për mu e djallë në më ka qëllue, e në Shqipni një djallë drague, cilët mos t'i dhimbe tjeta, për daulet e trojet veta. Fort kërkova e smund e gjeta. Shtu ankoj posha turqeli, osa kuka paskandi. Paskandi po e ken ka idnue, sylah dorën paska que. Me qitë në pashën ka mendue, por i urti kur në ngutet, prej burnis e jo prej tutet. Prandaj osi janë dali doren, as me nëzirë se duer mizoren. Fletë sy lahit sa talue, veç pa i fullë smuj me udorue. Avdi pashë tha ma ka dalë, mos e thuj dy herat fjalë, se për dinë e për imanë, baj që t'kjaj e zezananë. Dvoj që t'kjoj pa e gjellë ty nana, pëse në Shqipni ka djenë si zana, që për mbret e trojet veta, nuk u dhimbet gjaja asjeta. Kur flasim për fishtën, e kur flasim për veprën e ti, flasim për shkrimtarin më të madhë shqiptar, flasim për kryeveprave të letërsisë shqipe. Fishta shkroj, por fishta edhe veproj. I shkroj atë dhejot, dhe veproj për të. Para vetës shpesher kemi fisht të ndryshëm. Kemi fisht e pik, ku i shkroj atë dhejot me madhëri, të klahut e malsis. Kemi edhe fisht satirik, ku e satirizoj të këqijat e bive të Shqipnis. Në mesët e dyjave, kemi një fisht ndryshe. Kemi një fisht lirik, ku binomi atë me fesht një praneshëm në vejprat e ti, po e kemi edhe fisht në dramatik, i cili vuri bazën e dramatikës shqiptare. Po e shevet, zotni, se kokra nuk mund të lidhim veç me dokra. Dokra thiren ka Shqipnia, dia konga e historia. Se me shkrime e sërholime, s'mund t'ja mbushim mendën kuj, veç këtë qesim petla nuj. Po a thu e din mërtun gjatjeta, përse libra dhe gazeta, epse istore e kongarbnore, sot me sot ndërzot shqiptarit, si janë të e posun kur farzarit. Mos e dish, du me t'kallzu, për në pas ngejti me mdigju. Zot i lom, për njerëzin bar, tu e dzom film bobën e par, edhe rma të mrami në rend e rend, veç 300 dërhem a mend, se ma te për supa da. Me kash mend, tash mëre vla, a mund bushen sa e sa koka, që për ram ndoshta i ka toka. Fundi i vjetit 1940, saksisht 30 djetuar 1940, Shqipnia humbi shkrimtarin i cili e madhëraj. Shqiptarët humben epikun më të madhë të të gjitha kohërave. Në varrimin e ti me 31 djetuar, morën pjesë personalitetet e shumëta. Varrimi ti ishte madhështor, ashtu si që ishte madhështor jeta dhe vejpra e ti. Në varimin e ti morën pjesë personalitetet e njohara nga jeton Shqipnia. Spikat, fjalimi madhështor i Hafiz Ali Krajës, imamit të Shkodrës, një herë edhe mik i Gjergj Fishtës.
Fjalimi Hafiz Ali Krajës që mund ta konsiderojmë ndër fjalimet më madhështore të gjithë historisë shqiptare ndër të tjera, thot. Poet kombëtar Patër Gjergj. Kur një orator të e dash me fol mbi vepra tuaja, rrin shtang. Hutohet. Pse janë shumë? Janë të mdhaja dhe të madhnueshme. Aq sa është e vështirë me saktue se për cilën duhet të flitet. Shkrimtarët e arshëm të historisë shqiptare, jetën politikën tënde do të gjykojnë në bazë të lahutës së malësisë, krye vepra jote monumentale. Të jesh i bindur o poet i madh, se shqiptari me lahutën e malësisë ka për të qenë gjithmonë kryenalt, si qenë helenët me Iliadën e persianët me Shahnamen. Basi ti, me atë vepër të nalt, i ke njoftuar botës e qytetnume, psikikën, e karakteristikat më të ndjeshme të popullit shqiptar. Me ty, Patër Gjergj, kombi shqiptar mburret, nalësohet, edhe madhnohet para popujve të tjerë. Prandaj sot, këjt popullit shqiptar të përullet, djelnia intelektuale vajton humbjen tënde, e me lotë ndërfaqe të përcjell me mallënjim e dhimbje në jetën e pasosme. Lam të mirë vendet e mija, që po zhduken dal ka dal, gjimon deti u shton duhia, kundet barka, val mbi val. Ka hnjaj djel që është o flakue, andej fillun tash do t'veta, lam të mirë adhe i bekue, lam të mirë për sa tje tjeta. Lam të mirë të shpia të barve, ku mas pari ma goj drita, e ku strehu dhash shtektarve, mishte babes edhe kuj prita. Lam të mirë caranim votër, lam të mirë ju armë të shkreta, lam të mirë tinan e motër, lam të mirë për sa tje tjeta. O shtektar, një vartë të ri, në has doj herti të endjek shtekun, qilun ranë në përdoj shkreti, aty vetë ka me kendekon. Një kryç drunit kjo fshatrue, zjere ven ma për mi kry, e ne mos ti për mue, lut ju hyjët, për shkat kem fyjë.